Avokat, mbrëmjen e djeshme, një nga banorët e Big Brother VIP, që tashmë është ish banor, Jozi goditi me shuplak Gjesi në momentin që po dilte. Si e cilësoni këtë veprim? Një akt barbar, një veprim i cili për një person i cili është në, do thoja, në hapësirën publike, pra jeton midis nesh dhe është një model për disa të rinj, është një problem i madh për shoqërinë tonë, sepse nuk mund të zhvillohet nga një dhunues shoqëria duke bërë kopjimin e një dhunuesit. Pra, është një model i gabuar për një shoqëri e cila do të ecë përpara, të emancipohet, po jo përveç kësaj, po edhe vetë të rinjt të kuptojnë që nëpërmjet dhunës nuk mund të marrësh diçka. Gjithashtu, duhet të kemi parasysh që Big Brother është një lojë, na pëlqen, s'na pëlqen, ajo është një lojë dhe brenda lojës ka rregulla. Unë me aq sa e pash dhe kisha mundësinë ta shikoja, ai thjesht, një banor tjetër hapi derën dhe thjesht sa për më bërë një tip shakaje apo diçka e cila ka të bëjë me mënyrën e shoqërisë që kanë pasur brenda në atë vend. Mënyra se si ai veproi dhe bëri goditje ishte tmerr, pra në kuptimin që aty kuptohet personaliteti i individit dhe përveç kësaj, ky ishte një mesazh parandalues për vajzën të cilën mendon se kur kishin lidhje ose ai ishte i dashuruar, këto gjëra kështu, si të them, aktrimi që ndodhin gjithmonë në këto lojra, ajo vajzë duhet të kuptoj qartë se që në rast se merret me atë individ, për mendimin tim do të jetë e dhunuar vazhdimisht nga ai person. Dhe do të thoja që me aq sa kam lexuar, dhe babai pas ka vajtur edhe pas ka kërkuar atë ditë në lojë që ti mos vazhdo me gocën time. Pra, intuita e babait ka qenë kaq shumë e jashtëzakonshme se sa vërtetoi në sy të gjithë Shqipërisë që ky qeka i rrezikshëm. Pra, babai pas ka pasur një parashikim, një parandjenjë që ky individ ishte i rrezikshëm. Me veprimin që ai kryu, ndihmoi vajzën, pra atë vajzën që mos të merret ajo me atë. Dhe ajo poshtë e ziut s'duhet të merret me atë, sepse dhunuesi në rast se shfaq shenja në publik, do të thotë që brenda bën gjërat më të tmerrshme. Pra, do të thotë që ai ka dy fytyrë, ka tre fytyrë dhe ne po e ndjekim nga ana ligjore. Pse nga ana ligjore? Sepse dhunuesi në familje nuk është se sot lind situata dhe nesër ndalon, por është sistematike, pra në rast se të dhunon dikush, nuk e ndalon, përveç se ndalon në mënyrë, pra në trajnimin psikologjik, po asgjë tjetër. Prandaj mënyra se si vajti kjo ngjarje dhe mënyra se si viktima, pra Gjesti, ishte ai që u godit, ishte një mesazh i qartë që ajo marrëdhënie që sapo kishte filluar në atë shtëpi midis një vajze dhe një djali duhet të ndalohet nga vajza. Avokat, pas këtij incidenti të rëndë, Jozi u shoqërua nga policia dhe pasi u mor në pyetje nga hetuesit policor, ai u la i lirë në orën 5. Sipas ligjit ton penal, duhet keni parasysh që rrahja dhe dëmtime të tjera me dashje, të cilat nuk kanë të bëjnë me paftësi 9 ditore, normalisht shoqërohen me një dënim ekstrem, do të thoja, pra është një kundravajtje penale, dënim ekstrem, pra gjobë mund të jetë në rastin konkret. Policia thjesht bëri vetëm shoqërimin nga pikpamja proceduriale, sepse është e detyruar kur thirret të marrë personin dhe ta çojë në komisariat, të bëjë verifikimin e personit, të marrë një deklarat dhe oficeri i policisë gjyqësore në momentin e ngjarjes mban një proces verbal, atë proces verbal e dërgon brenda 10 ditëve në prokurorin e pra prokurorin e zonës, pra rrethit, dhe ajo prokurori do të shpalli mosfillimin për arsye se vepra penale ndiqet nga vetë person që është viktim. Pra, Gjesti është viktim akuzuese që ai duhet të marrë atributet e të provoj përpara gjykatës se në rast se personi ka kryer këtë vepër penale, kërkon dënimin e tij dhe normalisht procedura ndiqet vetëm nga viktima akuzuese, i bën kërkesë gjykatës dhe gjykata merr provat që paraqet viktima akuzuese dhe thjesht prokurori merr pjesë në proces duke thënë personi për mendimin e tij është i fajshëm apo i pafajshëm. Pra, procedura ka qenë edhe nga ana policisë shumë normale, edhe nga ana e. e prokurorisë që do të jetë mos pra do të jetë shpallja e mosfillimit të procedimit. Avokat, nëse Gjesti e ndjek në mënyrë ligjore pasi të dalë nga Big Brother, sa rrezikon Jozi? Është një dënim, pra është një dënim me gjobë, nuk është se ka një paaftësi mbi 9 ditë që mund të shkojë deri në 6 muaj. Pra, kemi të bëjmë thjesht vetëm me një goditje, një shpullë, një grusht që nuk i shkaktoi një dëm të madh. Por nga aspekti civil, pasi të dënohet personi, mundet të kërkojë Gjesti një dëmshpërblim për dëmin e shkaktuar në sy të publikit për cenimin e integritetit dhe reputacionit të tij në publik. Por është proces tjetër, pra duhet përpara të ndiqet ana penale, të dënohet personi, të marrë vendim të formës prerë dhe të në procesin civil të kërkojë për dëmin e shkaktuar në sy të publikut, sepse shpulla, goditja dhe çdo gjë që është bërë në kuptimin pa konsensus nga pala tjetër, pra pa duke qenë se do mund të ishte një shaka me thonjza, nuk është një problem penal apo civil, sepse njëri tjetrit e shtyn apo bën diçka, po në rastin konkret kemi të bëjmë me një dëm të integritetit fizik, reputacionit, cenimin e nderit dhe gjitha këto, normalisht që Gjesti mund të drejtohet gjykatës edhe civile të kërkojë dëmin e shkaktuar nga kjo sjellje e cila nuk është sjellje njerëzore, por është sjellje, do thoja, sjellje shumë e tmerrshme nga një person i cili brenda një loje tregonte një fytyrë tjetër, sikur ishte engjëll, por në kuptimin atë asaj që pam, ishte një djall i cili ishte thjesht nga bukuria e tij, me thonjza. Pra këtë është edhe për disa vajza që mendojnë se bukuria e jashtme e përcjell edhe njeriun e mirë. Pra, për shembull, nuk është paraqitja e jashtme, ky është mesazh për vajzat, edhe për shumë njerëz. Pra, nuk është paraqitja e jashtme që të bën ty njeri serioz dhe nuk është ty që të bën njeri të mirë. Zemra me paraqitjen nuk ka asnjë lidhje. Prandaj, ky është një mesazh për vajzat e reja që të kuptojnë çfarë marrin, kë marrin dhe si marrin për jetën e tyre. Avokat, Jozi edhe një herë u largua më parë me zarf të zi nga Big Brother për shkak të ofendimeve që bëri ndaj Gjestit duke e quajtur bir shkije. A duhet të ishte rikthyer përsëri në Big Brother? Jo. Një serb që godet një kosovar në sy të shqiptarëve nuk duhet të ishte kthyer kurrë në Big Brother. Kjo është çështje e brendshme e institucionit që ka lejuar të futet një person i tillë. Avokat, ju folët pak për sjelljen e Loredanës, po themi vajzës me të cilën ajo kishte një lidhje me Jozin. Mendoni që kjo ngjarje, po themi, duhet të jetë dhe një reflektim për shoqërinë lidhur me, po themi që duhet të kemi më shumë kujdes që vajzat ta njohin më shumë një personazh dhe pastaj ndoshta edhe të lidhin jetën e tyre. Po, sidomos për vajzat, për gratë në tërësi, duhet të jap një këshillë që duhet të kenë kujdes absolut nga meshkujt të cilët hiqen sikur janë garipa, hiqen sikur janë të fortët e lagjes, dhe në fund fare kur përballen përpara drejtësisë e gjyqësorit, i shikojmë ne avokatët se si sillen që të dalin nga burgu. Mesazhi im për vajzat është që kini kujdes sepse jo çfarë shkëlqen është flori, pra flori ose diamant ose diçka tjetër, se mund të dali si rasti i djeshëm. Prandaj duhet të keni parasysh që dhunuesi asnjëherë në rastin e parë nuk do ju duket dhunues, do duket një person sikur është viktimë e dashurisë tuaj dhe ju jeni autorja e cila e çoni ku të dojë qejfi ju, por normalisht ai pas një kohe të caktuar do shfaqë fytyrën e vërtetë dhe do të jetë më i egër, jo në aspektin e dhunës fizike, po më i egër në aspektin e kontrollit. Pra aty ku shkoje në shkollë do të thojë s'ka pse të shkosh në shkollë kur unë jam pa shkollë, aty ku ti dilje me kafe me shoqë do të thotë ç'kuptim ka shoqëria kur jetën po ta bëjmë bashkë, Aty kur ti kishe një jetë akoma më sociale, ai do të bëjë ty atë që themi, si ta them, një rast më ekstrem, do të bëjë që ti të në mendimin e tij të jesh një person i cili të jesh shërbëtori ose shërbëtorja e tij. Nga mëngjesi deri në darkë dhe në fund fare do të thotë që ti jetën e ke në shtëpinë time dhe nuk e ke përtej shtëpisë time, do të thoja një shprehje tjetër, por nuk më lejohet për shkak se nuk dua ta ul vetë nivelin, e kupton? Por ata të cilët e dëgjojnë do ta kuptojnë qartazi që mund të jemi edhe në këtë situatë që vajzat bien viktimë të këtyre me thonjza bukuroshave të cilët kanë atë lezetin që kanë atë gariplikun e cila ec, nuk është gariplik. Unë di që garip është ai i cili nuk shfaqet, dhe ai është më garip edhe më trim se ata të shfaqen nga bukuria ose nga veprimet të cilët i bëjnë thjesht sa për me treguar sikur janë, por në realitet janë zero me xhufk.